Arminove Vlani gjatë emisionit të zonjë letët e dërguar nga një ndikse, cilë e kërkon të ndihmë se qëfar të bënte, pasi po planifikon të pushime dhe kishte përplasje me bashkëshortin. Bashkëshorti mendonte që ti bënte pushime me familjen dhe prindet e ti, kurse gruaja nuk donte. Pas ti lexoj letrën, Armina bëri një koment pa pritur duke qeshur. Këtë hall kemi dhe ne vetë. Këtë vit unë kam qenë shumë ngarkuar dhe ndryshe nga vitet e tjera, i kam kërkuar partnerit tim që këtë vit të jenë dhe prindet e mi. Nuk ka asnjë gjë të keqe që një vit i bësh vetëm, një vit me familjen tënde, një vit me të burrit. Do alternohemi, dhe ne gjithmonë kështu e bëjmë, joj me te Armina duke treguar marrëdhënien e mirë që ka me vjerit e saj.